më kanë sill gjithçka. Prej kohës kur rënë moj men, kur në ato debatët që ka dalë, në ato kërkesat që ka bërë, që kemi pa na për lajme, këto non stop më kanë sill të far mendimet, edhe në fund mas gjithçkaje që kemi bërë, ku menu që këtu në qytetin ton ose në Kosovën ton, ky duhet të marrë i lumtur, i gëzueshëm, edhe është mesin ton, është njëri më i pranueshëm prej njerëzve të huaj që vijnë këtu. Edhe kena menuar që të falën që të falë mënyrën, që të falë mënyrën u punu me që të lumturi u punu deri në fund, deri tash. E përsërish, është dyshe realisht e pa përsërish me historinë e popullit tonë. Bill Clinton dhe Tony Blair nuk ka pas asnjëherë një dyshe të tillë në historinë botërore, por për popullin tonë është hera e parë, është ndihma konkrete që ju ka dhënë popullit tonë, se ne kemi pas drejtë për herë, po asnjëherë nuk na ka dhënë drejtë. Dorso, kësaj rrove, këta dy personalitete vendosën mos me nejtë onë, është mos me nejtë duar kryqë.